Hidrogjeni. Kush e tha i Unë e ka pari? shkruar histrogjen të Po ngut. ty u ngut, bre. Jon Ramadani. Jon Ramadani. Po ta marrim përgjigjen Qa Jon, pjapim edhe Jonit? i ki 10% zbritje në të gjitha shërbimet e Medikadent, si dhe një check-up gratis. Cili është sporti i Michael Jordan? Cili sport e ka lut Michael Jordan? Michael Jordan, tenisa. Se Kush përshkru? Hajde. Basket. Përgjigja është basket dhe Albin, Albin, Baba. Albin Baba. Albin Baba ka fitu urime, 10% O, za çfarë zbritje useri. dhe një konsulencë falas në Medikadent. Cili është kryeqyteti i Shqipërisë? Kryeqyteti i Shqipërisë. Me bom ja huq, unë e msheli kështu live. Ha, e nalim live-in. Po, nale live. Hajde, Tirana pra, Tirana, Tirana. Kush e ka Nuk fitu? do mend kjo shumë. Tiranën, Almira Zemi. Almira Zemi, ke fituar 10% zbritje nga Medikadent dhe një check-up gratis. Para se me vazhdu me pyetjen tjetër, Prishtina Ticket, veç ma konfirmoni, a i keni konfirmu dy veta që su lajmërun? Jenë konfirmu edhe ato, s'kemi nevojë me tërhek tjera. Super, a bën edhe unë me lujt? Okej. Lujti, po lum për vete. Lun për vete. Qa, ajtë kishe ke fitu. Hajt kishe konfirmu. Saranda, Bujupi, Rama. Destinacioni Prishtinë, Mazget. Fush Kosovë, Mazget. Kry. E faleminderit shumë. Hajde, shkojmë, shkojmë, shkojmë. Pyetja e radhës. Sa anë ka një katror? Sa kënde ka një katror? Shumë e vështirë është kjo pyetje. Shumë e vështirë. Sa anë ka një katror? Katër, Bravo, o, o, o. Katër, katër, Kthehet katër, parin. katër. Hasan Prishtina. Hasan, Hasan Prishtina, Prishtina. ke fituar edhe ti një check-up gratis dhe 10% zbritje nga Medikadent. Cili është kryeqyteti i Islandës? Unë I kryeqyteti i Islandës. Hajde. Në Island më jeton vllau Shëndrit. Riki, kërkush është të bo me hile veç, banu ma i zoti. O, kush dhe ju që po shkruani që jena aty bo me hile, hini në live, në YouTube, shikoni komentet. Okej, kemi fituesin dhe është pja marrim përgjigjen e saktë. Elvin E ka Kriziu. shkru gabim Reykjavik, Reykjavik, po si do qoftë, ty u ngut. E që Fatime- jam biu, Jo, aja nuk është. Reykjavik, Driton Kelmendi e ka shkru. Jo. A Fatime Ahmeti. E para është Fatime Ahmeti, Po, 8 6 Fatime 2 Ahmeti, 8. urime, ke fituar Fituar një Bonita voucher. Luxury, 50 euro voucher, me e përdor kur shkon në bregdetin shqiptar. Hajde, shkojmë tjetra. Cili është oqeani më i vogël? Kush? Oqeani më i vogël. Hajde, oqeani më i vogël. Që? E kemi? Arktik. Kush e ka shkrujt? E ka shkrujt, E para. Nita Bislimi. Nita Bislimi. Nita Bislimi ke Kja fitu japim një parfum. voucher. Ah, okej. Ja, një voucher nga Fibula Air Travel. Fibula Air Travel të jep një voucher në vlerë prej 50 euro. 50 euro. Okej. Që besa e lehtë, cili është kryeqyteti i Kosovës? Ua. Hajde, hajde, hajde. Kush e qëllon e Mos fiton u ankoni parfumin. tani jo kesh i pari, jo kesh i dyti. Kush e qëllon e fiton parfimin e piano parfumin. Po, inshallah është një India. Arbër Halili. Prishtina. Arbër. Urina Arbër ke fitu një parfum nga Të piano, piano, parfum. po. Ja Mundesh me i keni këtu. kontaktu direkt në faqen e tyne, mundesh marrë në panaer. Yes. Ma lehtë e ki me kontaktu me faqen edhe ata ta dërgojnë. Hajde. Shkojmë, prej t'i zgjedhi do ma... Edhe pak minuta do të jemi me këtë lojë. Po, sa kocka ka trupi i njeriut të rritur? Ua. Të pathyne. Të pathyne, sa kocka i ka? I baftë 206, kush, oj, sa shpejt. E, Eduard Eduard 201. 201. Eduard 201. Ke fitu një voucher në I ka vlerë 50 206. euro nga Bonita Luxury. Bravo. I kemi edhe pak shpërblime që na kanë mbet. Hajde.